Flasim pak tani për samitin, zotër Lesha. Një samit me përmasa të mëdha, fakti që u zgjodh Shqipëria e bën akoma më të rëndësishëm për ne. Ishte në datin 6 dhjetor, Tirana ishte kryeqendra e Europës. Çfarë do të cekni ju si marrëveshjet më të rëndësishme që përfshin Shqipërinë? Ja, e thashë edhe më parë që së pari është një takim i pazakont me përmasë historike të padiskutueshme që provon faktin që Shqipëria tani ka arritur të marrë vëmendjen reale të gjithë vendeve europiane. Dhe zgjedhja e Shqipërisë është një provë e saj. Në fakt, Shqipëria ishte e pashmangshme sipas mendimit tim. Plotësonte absolutisht të gjitha kushtet për një takim të këtij niveli. Për arsye historike, kulturore, të gjitha arsyet e bëshin të pakonkurrueshme opsionin e Shqipërisë në raport me vendet tjera, ashtu siç po them, po simbolikisht kjo Shqipëria dallon prej tjera qoftë edhe për faktin që ka një alfabet europian ndryshe nga gjithë vendet e tjera të rajonit. Po nuk është kjo arsye, e vërtet. Por domethënë është një ndër elementet që e bën Shqipërinë të pashmangshme. Dhe ky është lajm i madh. Por përveç anës simbolike, se ai pati mjaft simbolik, lider, sepse edhe ishte organizuar për të thënë drejtën në mënyrë perfekte, qoftë ana përmbajtësore, qoftë ana simbolike, qoftë forma, dhe po përveç anës simbolike,